zgjidhje disa problemeve kryesore sociale të cilat prekin zonën periferike të kombinatit, ishin arsyeja e bashkëpunimit midis biznesit të madh që ushtrohet në këtë zonë dhe pushtetit vendor. Profesues të këti biznesi janë takuar sot me kryetarin e mini bashkisë të kombinatit, Irfan Dashi, si dhe me deputete në kësaj zone Monika Kryemadhi, e cila u ka premtuar drejtuesve të bizneseve kryesore në këtë zonë një bashkëpunim si mundësi që dialogu i zhvilluar sot të institucionalizohet midis pushtetit vendor dhe komunitetit. Mendoj që sot do të jetë lidhjet tona do të jenë më të ngushta, më të drejtë për drejta, jo thjesht si një Monik, por si deputete e kësaj zone për të mbrojtur jo vetëm interesat e qytetarëve të zonës 43, por për të mbrojtur dhe interesat e komunitetit të biznesit, të cilët janë një pjesë e mirë e kësaj zone, të cilët kanë një pjesë mjaftë mirë të qytetarëve të zonës 43, të cilët janë të punësuar tek ju. Në takimin e sotëm u prekën disa prej çështjeve sociale për të cilat duhet një gjendet një zgjidhje e menjëhershme, si hapja e vendeve të punës, mungesa e theksuar e energjisë prej disa orëve në zona të ndryshme të kombinatit, mungesa e ujit të pishëm, largimi i mbeturinave, infrastruktura e të tjerë. Kryemadhi ashtu si dhe kryetari i mini bashkisë u kanë garantuar drejtuesve të bizneseve se duke arritur në një bashkëpunim, do të mund të zgjidhen disa prej problemeve më të prekshme sociale të zonës, në mënyrë që dhe zhvillimi i aktivitetit të tyre të bëhet në një klimë sa më të përshtatshme.